Njoftimi së premte së Washingtonit dhe Teherani do të fillojnë bisedimet jo të drejtë për drejta për mes ndërmjetësve, ishte një nga shenjat e para të përparimit të prekshëm në përpjekjet për të kthyer dy vendet të kushtet e marveshjes. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të shtetit Ned Price tha se shtetet e bashkura nuk presin përparim të menjëhershëm. The challenges ahead. These are early days. Ne nuk e nënvlerësojmë vështirësinë e sfidave që kemi përpara, është ende fillimi. Nuk parashikojmë një përparim të menjëhershëm pasi këto diskutime do të jenë të vështira, por ne besojmë se diskutimet përmes partnerëve tan me Iranin janë një hap i shëndetshëm përpara. I dërguari i posaçëm amerikan për Iranin Robert Malley do të drejtojë delegacionin amerikan në bisedimet e Vjenës, në të cilat Britania, Kina, Franca, Gjermania dhe Rusia po kërkojnë të riqallrojnë marrëveshjen bërthamore, të njohur si Plani për Bashkët i Përgjithshëm i Veprimit. Ish presidenti Donald Trump kishte nxjerrë Shtetet e Bashkuara nga marrëveshja në vitin 2018, duke zgjedhur një fushat presioni maksimal përmes sanksioneve. The United States will withdraw. Shtetet e Bashkuara do të tërhiqen nga marrëveshja bërthamore e Iranit. Pas pak unë do të nënshkruaj një memorandum presidencial për të filluar rivendosjen e sanksioneve bërthamore amerikane ndaj regjimit iranian. Që atëherë Irani ka shkelur vazhdimisht kufizimet e marrëveshjes, si sasia e uraniumit të pasuruar që mund të ketë në rezerva dhe shkalla e pasurimit të tij. Lëvizjet e Teheranit synojnë të ushtrojnë presion mbi vendet e tjera në marrëveshje për të bërë më shumë për të lehtësuar ndikimin e sanksioneve të vendosura nga administrata e kaluar amerikane. Presidenti Joe Biden ka thënë se kthimi tek marrëveshja dhe tek programi bërthamor i Iranit duke ruajtur kufizimet ndërkombëtare ishte një përparësi, por Irani dhe Shtetet e Bashkuara nuk kanë rënë dakord rreth kërkesave të Iranit që më parë të hiqen sanksionet. Ministri i jashtëm iranian Mohammad Javad Zarif shkruante në Twitter të martën se nuk do të kishte takim mes Iranit dhe Shteteve të Bashkuara, duke i quajtur një gjë të tillë të panevojshme.